Përshëndetje miq të televizionit Alpo, jemi sërish në emisionin Më afër ligjit me avokatin tonë Ndriçim Seferi, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët, dhe do të flasim sot për qeverisjen vendore. Zoti avokat, ne dim që Republika e Shqipërisë ndahet në 65 bashki dhe 308 komuna, dhe sipas ligjit të vitit 2000 për përmirësimin e pushtetit vendor, thuhet se organet lokale ushtrojnë aktivitetin e tyre në përputhje me parimin e autonomisë, duke mbajtur lidhje me pushtetin qendror. Organet e pushtetit vendor janë persona juridik që sigurojnë vazhdimsinë e qeverisjes nëpërmjet komunave, bashkive dhe qarqeve, dhe secili nga këto organe ka këshillin e vet të veçantë. Shqipëria është ndarë në 12 qarqe, bashkit ngrihen kryesisht në qytete, ndërsa komunat nëpër fshatra. Qarku i Gjirokastrës ka 6 bashki dhe 26 komuna, ku përfshihen 6 qytete dhe 271 fshatra. Unë do të doja që të ndalonim pak një moment tek pjesa e parë, ku thot për shembull që pushtetet vendore e ushtrojnë aktivitetin e tyre në përputhje me parimin e autonomisë, duke mbajtur lidhje me pushtetin qendror. Atëherë si mund ta kuptojmë këtë për një masë të gjerë njerëzish që neve na ndjek? Po, autonomia në këtë rast është ajo që ne themi dhe kemi dëgjuar shumë shpesh dhe në lajme, që është decentralizimi. Është një fushat dhe një reformë që është marrë nga disa qeveri në radhë, në mënyrë që mos të jenë qeverisja vendore mos të jetë direkt e lidhur dhe të jetë një organ vartës i Këshillit të Ministrave, por të ketë një farë autonomie në mënyrë që të administrojë qoftë të ardhurat e saj nga taksat, qoftë edhe punën e saj në mënyrë të veçantë. Ku duket tani karakteri që janë ndarë, domethënë, dhe organet që janë këto në komuna dhe bashki. Në komuna dhe bashki, por dhe në qark, kemi kryetarin e komunës së bashkisë dhe këshillin përkatës të komunës së bashkisë. Ajo që ideja që donin të krijonin, domethënë, dhe është bërë për qeverisjen vendore, është që kryetari i bashkisë, i cili zgjidhet nga populli, të jetë në rolin e Këshillit të Ministrave lokal, kurse këshilli, i cili merr vendimet kryesore të atij institucioni, të jetë në rolin e një parlamenti të vogël lokal. Kjo është mënyra se si funksionojnë, domethënë këshilli ka një detyrë kryesore për sa i përket vendimmarrjes, dhe të gjitha të tjerat pastaj këto që ai merr vendim ekzekutohen nga kryetari i komunës së bashkisë. Këshilli i qarkut pastaj përbëhet nga disa të deleguar të këtyre komunave dhe bashki, kryesisht patjetër është çdo komunë ose bashki ka të pak në varësi të numrit të popullsisë, caktohen dhe numri i anëtarëve që do përfaqësojnë atë komunë ose bashki, por asnjë nuk ka zero. Patjetër ka kryetarin e komunës së bashkisë, ka patjetër në këshillin e qarkut. Dhe këto janë, domethënë, kjo është mënyra se si ka dashur thjesht legjislatori, domethënë, ta formuloj këtë decentralizim, autonomi, quani si të doni. Autonomia është si ide, por decentralizimi është procesi që arrin deri në këtë farë autonomie. Normal që këto nuk mund të jetë pavarura. Sepse nëse do ishin pavarura absolutisht, atë do kishim një shtet federativ, ku do të kishim 12 shtete brenda një shteti që është Shqipëria, por gjëra që të tilla nuk ndodhin sepse për shkak të hapësirës vogël territoriale që ka shteti jon, për shkak të mundësisë së lidhjes të një pjesë vendore me pjesën tjetër, normali që ato do të bashkëpunojnë dhe do të kenë një farë kontrolli nga pushteti qendror. Kështu që prandaj është zgjedhur kjo rrugë mesme, dhe po të shikojnë në shumicën e shteteve demokratike ekziston kjo si ide. Pastaj shtetet të cilat janë të mëdha dhe janë të pamundur të administrohen vetëm nga një pushtet qendror, siç janë Amerika, domethënë Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe Meksika, ju mund të çuditeni sepse thuhet vetëm Meksik, por emërtimi ligjor i Meksikës është Shtetet e Bashkuara të Meksikës. Madje edhe Gjermania është një shtet federativ. Landet që kemi dëgjuar nuk janë kot. Gjermania është ndarë në lande, në disa i quajnë si pjesë, si shtete të veçanta, nuk janë shtete të veçanta, por që janë rajone. Do thënë, shtetet të mëdha krijojnë një rajone të veçanta në mënyrë që të administrimi dhe qeverisja të zhvillohet nga organet lokale, në mënyrë që të ketë, domethënë, vijshmëri kjo qeverisje, sepse vetëm një pushtet qendror, apo rasti i Rusisë, e cila ka distanca shumë të mëdha, është e pamundur që një pushtet qendror të qeverisi dhe të arrijë fuqia e tij deri në pika më të larta të atij vendi. Prandaj, kurse në shtetet e vogla zgjidhet kjo metodë, domethënë qeverisje. Domethënë, me sa kuptova unë
pak nuk e di nëse jam shumë e saktë. Këshilli i qarkut, i komunës apo i bashkisë është ai që merr vendimet? Ku ndryshojnë vendimet që mund të nxjerrë? Nëse do ta quajmë me fjalë të thjeshta dhe popullore, është një parlament lokal. Këshilli është një parlament lokal. Nuk duhet ta ngatrojmë me këshillin e ministrave, sepse të dyja këshille janë, por kanë funksione të ndryshme për sa i përket hapësirës dhe kompetencave dhe jurisdiksionit ku ato ushtrojnë detyrat e tyre. Pra është një parlament lokal. Kryetari pastaj i bashkisë ose komunës, jo i qarku, se qarku nuk ka kryetar, ka kryetar këshilli, nuk ka kryetar. Kryetari pastaj ka funksionin ekzekutiv, ka funksionin e këshillit të ministrave, siç ka këshilli i ministrave funksionin në aspektin kombëtar, ai ka në aspektin lokal. Normale pastaj që ka dhe kompetenca të tjera të cilat janë të veçanta nga ato të këshillit dhe vetëm ai mund të veprojnë në ato. Një institucion tjetër që ne do flasim edhe më mbrapa është dhe prefekti. Prefekti caktohet nga këshilli i ministrave, është përfaqësuesi i këshillit të ministrave në atë lokalitet, pra në atë qark në të cilin caktohet, dhe është një person politik i emëruar, ndryshe nga këshilli dhe kryetari i bashkisë ose komunës, të cilët janë të zgjedhur, zgjidhen nga populli pra, dhe normalisht kanë dhe fuqi më të madhe. Kurse prefekti është thjesht një figurë thjeshta për të pasur një përfaqësim në këshilli i ministrave. Normali që ka kompetenca të mëdha prefekti, folim dhe herën e kaluar, i cili ka një detyrë kryesore që zgjidhjen e mosmarrëveshjeve midis institucioneve, mbledhjen e të gjitha institucioneve të cilat janë përgjegjëse për fusha të caktuara, duke orientuar dhe duke u dhënë ato orientimet kryesore që qeveria do të ndjekë. Që mos të shpërndajmë do të zëmë në radhë. Kemi si temë për ta trajtuar herë të tjera. Organet e pushtetit vendor janë persona juridik. Atëherë për të hyrë më në brendësitë e asaj që juve e njihni shumë mirë dhe në lidhje me kushtetutën. Person juridik, si ta kuptojmë? Organet, prandaj legislatori e ka lënë këto organet e qeverisë vendore ka lënë si persona juridik në mënyrë që këto të kenë një hapësirë të hyjnë dhe në marrëdhënie tregtare ekonomike. Megjithatë, po të vëresh, kjo është një farë mangësie për sa i përket organeve, sepse nuk hyn fuqishëm, nuk e shfrytëzojnë këtë lehtësi që u ka dhënë vetë legjislatori. Po të shikosh, kemi si disa organe të ngurta, të cilat qëndrojnë brenda atyre mureve të institucionit dhe nuk merren dhe nuk krijojnë të ardhurat të veçanta në mënyrë që t'i vinë në ndihmë edhe komunitetit. Për shembull, një bashki apo një komunë mund të krijojë persona të tjerë juridik apo shoqata vetë, duke qenë vetë edhe pjesëmarrëse, mund të hyjë në marrëdhënie tregtare duke shfrytëzuar një resurs dhe një burim ekonomik të vetë zonës në të cilin ajo ushtron veprimtarinë e saj, dhe duke nxjerrë të ardhura në mënyrë që t'i shtojë buxhetin vetes saj, por që normalisht duke pasur një buxhet më të lartë do të ketë edhe punë publike më të mëdha që mund të bëhen për atë komunitet. Nuk e shikojmë këtë shumë. Janë bërë përpjekje për shembull, kanë qenë administrimin të Bashkisë Gjirokastër, ka qenë klubi futbollistik Luftëtari. Kaloi si një farë shoqëri aksionere, pavarësisht se s'ka marrë formën e saj komplete një shoqëri aksionere, sepse nuk mund të kesh shoqëri aksionere kur ke president përsëri kryetarin e bashkisë. Kjo është një gabim që bëhet, sepse gjithmonë do të mbahet nga pushteti vendor. Një shoqëri aksionere presupozon që totalisht duhet të përkas privatit. Është ai i cili do të vendosë dhe rregullat pastaj, qoftë për biletat, qoftë për ndonjë rekonstruksion të stadiumit. Është që domethënë ato fitime dhe humbjet e tij do të jenë në dorën e vet dhe jo ti marri përsipër bashkia apo të bëhet përgjegjëse për ecurinë e mirë apo rasti tjetër kalimi i teatrit në një shoqëri teatrale. Po shikojmë që bashkia këto mund t'i mbante shumë mirë duke vepruar si person juridik, por i ka lëshuar dhe nuk i ka lëshuar në mënyrë përfundimtare. Domethënë është një rrugë e mesme që më shumë ka rrezik brenda se sa gjëra të mira që ka sjell. Këto janë domethënë personi juridik në këtë formë. Bashkia presupozohet si një ndërmarrje, por që normale ka kontroll shtetëror, nuk mund të bëjë sipas mendjes së saj dhe të ardhurat nuk mund t'i vënë një personi kryetarit të saj apo pjesëtarëve të tjerë. Duhet që të veprojë me një buxhet, të arrijë të mbledhë buxhet dhe këtë t'i shpërndaj komunitetit si tip fondacioni, siç bëjnë fondacione të cilat kanë të ardhurat dhe pastaj shpërndajnë pa ndonjë benefit që t'u kthehet mbrapsht. Këto janë për sa i përket komunave dhe bashkive. Tani për sa i përket në kushtetutë, drejtat dhe detyrat që përcakton kushtetuta. Për sa i përket kushtetutës, siç thamë ato
janë persona juridik, ndarja tyre bëhet gjithmonë me ligj, siç tham bashkitë kryesisht, por ka dhe raste përjashtimore, kryesisht janë në qytete dhe komunat kryesisht janë nëpër fshatra, siç po thash, ka dhe raste përjashtimore. Të gjitha këto ndarje administrative, qoftë dhe e qarkut e cila është krijon, domethënë është një bashkësi bashkisht dhe komunash, të cilat lidhen në mënyrë kulturore, tradicionale të përbashkët, ka një farë, prandaj ne Gjirokastra është e lidhur ngushtë me Tepelenën dhe Përmetjen, sepse ka edhe nga kultura, ka një farë lidhje, por qoftë edhe nga mundësia e komunikimit me këtë qytet është më e kollajshme se sa Bjellafi me Sarandën apo me Delvinën, pavarësisht se ato janë afër, por që ato i kanë kaluar Vlorës. Siç tham, këto organe që janë kryesore, pra kryetari i bashkisë ose komunës dhe këshillat përkatës të tyre, zgjidhen në votimet lokale që bën çdo 4 vjet. Dhe kandidat për këto vende mund të jetë kushdo i cili ka banimin e përhershëm në atë vend, ku ai kandidon si është në listat e këshilltarëve ose kandidon si për vendin e kryetarit të komunës ose bashkisë. Dhe çfarë thuhet për shembull në nenin 109 të Kushtetutës? Organet e qeverisjes vendore kanë të drejtë të formojnë bashkime dhe institucione të përbashkëta me njëri tjetrin për përfaqësimin e interesave të tyre, të bashkëpunojnë me njësitë vendore të vendeve të tjera, si dhe të përfaqësojnë organizata ndërkombëtare të pushteteve vendore. Pra shikoni se ç'fuqi u ka dhënë, por duhet të jesh i Zotit dhe duhet të njohësh ligjin që të veprosh në këto vija. Një bashki ose me disa komuna, kjo nuk është e ndaluar, mund të krijojnë bashkime, domethënë për shkak të kulturës së tyre dhe të veprojnë për të mirën, sepse edhe mund të përfaqësohen edhe në arenën ndërkombëtare, për shembull në ftesat që bëhen në seminaret që bëhen për pushtetin vendor, në mënyrë që të trajnohen, por edhe të shpalosin një vlerë publike të atij lokaliteti të cilin përfaqësojnë. Siç tham, qarku përbëhet nga disa njësi bazë të qeverisë vendore me lidhje tradicionale, ekonomike, sociale dhe interesave të përbashkëta. Qarku nuk ka kryetar. Qarku ka kryetar këshilli, ka këshillin i cili formohet, tham, nga përfaqësuesit e komunave dhe bashkive në të cilat ai ka në administrim. Të gjithë këta pastaj vendosin, zgjedhin kryetarin e këshillit të qarkut, dhe qarku është organi kryesor që për atë lokalitet, atë qark, merr vendimet më të rëndësishme. Po vendime në aspektin e përgjithshëm për punët që mund të kryen dhe që interesojnë gjithë qarkut të flasim, dhe këto pastaj kalojnë dhe derivohen edhe qarkut të bashkisë ose komunës, në të cilat kërkojnë miratim dhe ekzekutim të drejt për drejt pranë në terren. Te siç tham, Këshilli i Qarkut ka të drejtë të nxjerrë urdhëresa dhe vendime me fuqi detyruese të përgjithshme për qarkun. Vetëm për qarkun ku ushtron funksionin normal që qarku i Gjirokastrës, Këshilli i Qarkut të Gjirokastrës nuk mund të nxjerrë vendime për Këshillin e Qarkut të Vlorës. Kjo është absurde. Njësitë e qeverisjes vendore kanë buxhet të pavarur. Dhe ky buxhet vjen në disa forma. Kryesisht dy janë kryesoret në ato cilat ne kemi parë që të ndodhi, janë fonde dhe burimet që vijnë nga taksa dhe tatimet që vetë bashkia mbledh dhe i ka lënë shteti vetë, ja ka lënë në administrim që ajo ti mbledh, dhe nga grantet shtetërore që ne themi që dëgjojmë shpesh, është një pjesë e buxhetit që qeveria ja ka lënë për shpërndarje bashkive dhe komunave, dhe është një shumë që në varësi dhe të kërkesave të popullsisë, në varësi dhe të numrit të popullsisë apo të emergjencës ndërhyrjes për disa gjëra konkrete, qeveria e vendos. Kemi pasur gjithmonë, do ta themi këtë hapur dhe është ndodh shumë në anën praktike që qeverit në varësi dhe të partisë e cila është në pushtet japin më shumë grante në bashki dhe në komunat ku ata kanë dhe përfaqësuesit e tyre normale. Por kjo nuk do të thotë që kryetari i bashkisë Gjirokastrës të justifikohet se granti është më i ulët në këtë vit dhe të mos vejë dhe të rregullojë ndërtesat shkollore të cilat janë pa ngrohje. Do të thënë mund të presësh, kjo është në aftësinë e qarkut, në aftësinë e kryetarit të bashkisë dhe të këshillit të bashkiak, që të presi shpenzime nga disa gjëra të cilat nuk kanë atë rëndësi të veçantë, të thuash që mund të bëhen dhe atë zë të buxhetit mund ta drejtojnë në një aspekt tjetër. Nuk mund të lësh, sepse në vitin 2005 ndërtesat shkollore kanë kaluar në administrimin e pushtetit vendor.
domethënë kanë qenë të Ministrisë të Arsimit, dhe më pas kjo ministri kaloi, duke kaluar shumë taksa pushteteve vendore, normalisht që u la dhe këtë që të kujdesen. Duke filluar nga viti 2005, unë s'kam parë ndonjë punë të madhe që të jetë bërë në godinat e shkollave, kryesisht shkollave të 9 vjeçare, që janë tani, se atëherë ishin 8 vjeçare, dhe të mesme. Do thënë, të kalosh një dimër të tërë për fëmijët që është gjuna, të kalojnë pa ngrohje, është diçka që nuk falet asnjë pushteti vendor, pavarësisht se mundësive të tij ekonomike se sa mund të bëj. Këshillat komunal, bashkiak dhe të qarkut në mënyrë të përgjithshme rregullojnë dhe administrojnë në mënyrë të pavarur çështjet vendore brenda jurisdiksionit të tyre. Ushtrojnë të drejtat e pronës, administrojnë në mënyrë të pavarur të ardhurat e krijuara, si dhe kanë të drejtë të ushtrojnë veprimtari ekonomike. Pra, prona e cila i përket qoftë komunës, qoftë bashkisë, qoftë edhe qarkut, pjesë të caktuara të cilët ai ka mundësi të vendosi, duhet të shfrytëzohet. Dhe nuk mund të shfrytëzohet thjesht duke dhënë leje ndërtimi sepse ka interesa të përbashkëta që të përfitosh nga këto, po duhet shfrytëzuar në një aspekt ekonomik në të mirë. Domethënë, midis një toke e cila është e bashkisë apo e komunës dhe mund të jepet një biznesi i cili do të bëjë një fabrikë, është me volitshme të jepet këtij biznesi i cili do të nxjerrë dhe të ardhura dhe do të sjellë në buxhetin e bashkisë ose komunës, se sa të jepet për një ndërtesë që mund të jetë për shembull në aspektin kulturor apo fetar, e cila nuk sjell dhe kur shikon që këto nuk janë të domosdoshme dhe mund të bëhej për shembull ka zona në Gjirokastër, të cilat zihen dhe bëhen pallate dhe godina me funksiona më të ndryshëm, kur shumë mirë mund të ishte një lulishte që do të hynin në punë gjithë komunitetit. Nuk flasim mos të bëhen as pallate as fabrika, por ama duhet parë domethënë dhe mënyra dhe ajo çfarë kërkon komuniteti, jo të veprosh. Bëhet një racionimi gjërave. Jo të veprosh. Gjirokastra është nga qytetet që ka mos them i fundit për sa i përket hapësirës të gjelbër për person. Domethënë kjo tregon që neve dhe kjo sjell efekte negative që nga smogu, që nga mënyrat që njerëzit nuk kanë mënyrë për të pushuar, ne kemi një virua i cili më radhë frekuentohet, domethënë, po Tirana më shumë e ka problem këtë, pavarësisht se ka filluar që të bëjë hapësira publike, domethënë të gjelbërta. Por në Tiranë në pikën kryesore atë liçeni artificiale kanë të gjithë dhe madje disa falenderojnë sistemin e kaluar që i krijoi atë, se po mos që edhe ai normal që edhe smogu dhe mënyra se si do rehatoheshin njerëzit për një shëtitje qoftë do të mungonte tek ata njerëz. Siç tham, prefekti caktohet nga Këshilli i Ministrave dhe është përfaqësues i tij. Në emisionin e kaluar unë përmenda që prefekti në disa shtete, për shembull në Greqinë që e kemi fqinjë, zgjidhet nga populli dhe nuk është përfaqësues i qeverisë. Dhe kjo është diçka më demokratike, më e mirë. Këtu prefekti është thjesht një ushtar i betuar i qeverisë, i cili zbaton ato orientimet e kësaj qeverie dhe nuk del fare nga kupola ose nga kornizat të cilat janë vënë. Për të mos folur pastaj për mënyrën se si ai ka dalë jashtë dhe konkretisht në Gjirokastër që ka dalë jashtë funksionit të tij, duke bllokuar institucionin e qarkut dhe duke dalë edhe kundër vendimeve të gjykatave, diçka jashtë normales. Megjithatë, në rastet për shembull këto organe që tham dhe në fillim që varen, ka një farë varësie. Dhe ku është varësia në këtë rast? Një organ i tillë, pavarësisht se zgjidhet nga populli, nuk mund të qëndrojë detyrimisht 4 vjet dhe të bëjë çfarë të dojë. Në momentet kur ky organ, qoftë kryetari i komunës së bashkisë, qoftë këshillat respektiv të tyre, në qoftë se shkelin kushtetutën dhe ligjet e këtij vendi, atëherë shkarkohen direkt nga Këshilli i Ministrave. Me vendim përfundimtar në kuptimin dhe lihet një afat 15 ditor në mënyrë që ky institucion të ankohet te gjykata kushtetuese. Dhe gjykata kushtetuese vulën përfundimtare për të vendosur nëse ka pasur vërtet shkelje dhe ka qenë i lishëm ky shkarkim apo jo. Në rast se nuk ankohet te gjykata kushtetuese, atëherë vendimi merr formën e prerë dhe presidenti i Republikës direkt shpall datën për zgjedhjet lokale vetëm në atë zonë ku ka ndodhur ky ndryshim. Për të kaluar pak më konkretisht tek funksionet që shumë njerëz janë të interesuar të dinë, funksionet që kanë për shembull këshillat e bashkisë ose komunave, por dhe bashkitë kryesisht në si institucion në tërësi së bashku. Në fushën e infrastrukturës dhe shërbimeve publike,
është përgjegjëse për furnizimin me ujë të pishëm. Normalisht. Për funksionimin e sistemit të kanalizimit të ujrave të bardha, të ujrave të zeza dhe kanaleve kulluese, domethënë, dhe mbrojtëse të zonave të banuara. Në mënyrë që përse janë këto? Ujrat e zeza normalisht, po duhet të kenë një farë drejtimi që mos të krijon epidemi. Ujrat e këto kanalet e kullimit, për shembull, ne kemi parë shumë raste, pavarësisht se është rregulluar pak gjendja kohët e fundit, por sa herë që bie shi Gjirokastra përmbytet në disa zona. Dhe jo vetëm kjo, po ka dhe shkarje dheu në disa pjesë të caktuara dhe prishje edhe të pjesëve të trashëgimisë kulturore që ne kemi. Ndërtimi, rehabilitimi dhe mirëmbajtja e rrugëve me karakter vendor, trotuareve dhe shesheve publike. Mirëmbajtja e rrugëve është një proces i cili ka ndryshuar, Gjirokastra domethënë ka ndryshuar për sa i përket, po ta krahasosh me vitin 2000, Gjirokastra tani është goxha më mirë, por që ka punë akoma për të bërë. Ka një 10 vjet rruga hyrëse në spital që nuk po merret vendim se kush çfarë të bëhet me atë, nuk ka një projekt akoma që të diskutohet. Është rruga tjetër që çon për në komunën e Lunxhërisë, ku komuna e Lunxhërisë me Antigones nuk e di, me bashkinë e qytetit zihen se cila e ka në jurisdiksion dhe administrim për ta rregulluar. Pra shikoni, domethënë kemi atë tendencë për t'ia lënë punën, çdo lloj pune t'ia lëm tjetrit. Nuk bëhet kjo, domethënë duhet bashkia ose... Kjo ka qenë një pyetje që ne ja kemi shtruar kryebashkiakut pak ditë më parë për pjesën e urës së lumit, atë segment që është pjesa hyrëse midis dy komunave, Lunxhëri dhe Antigone, dhe ai është përgjigjur që është kompetencë e drejtorisë rrugëve rurale. Nuk e di nëse është e tillë, por në rast se ajo hyn, sepse ajo është një rrugë dytësore, nuk është rrugë nacionale, nuk bën pjesë në rrugën nacionale. Normale ato janë të shtetërore, janë në administrimin e shtetit, por në rast se kjo rrugë hyn në kufit e bashkisë, duhet parë harta, domethënë kufit e bashkisë, ku ndahen kufit e bashkisë Gjirokastër me komunat Lunxhëri ose Antigone. Duhet parë ku bën pjesë kjo rrugë, në cilin kufi. Aty ku bën pjesë brenda atij kufiri, atëherë është jurisdiksion dhe kompetencë e atij institucioni për ta rregulluar. Domethënë që mos të ngelet në atë gjendje. Përgjithsesi kujdo që mund ta ketë në përgjegjësi, ajo është një segment shumë i vogël rrugor, kush nuk kërse ju prish punë askujt që të investojnë dhe të rregullojnë. Megjithëse aty është investuar para disa vitesh, por shkatrimi erdhi më shpejt se sa verida që u desh të investuar. Kështu thoni ju, po pyesni një herë titullarët e këtyre institucioneve që ku i çojnë parat e të ardhurat dhe buxhetin e mund t'i çojnë për gjëra të tjera që janë pa interes fare. Mund t'i çojnë për aktivitete të cilat mund të jenë kulturore vërtet, por kur s'kan dhe një far benefiti ose një far ndikimi mbi popullsinë, ato janë kot. Nuk mund të bësh për shembull, mund të bësh festivale dhe shumë gjëra që i përkasin kulturës, sepse ato janë të nevojshme dhe i duhen këtij vendi. Por ama s'mund të lësh përsëris s'mund të lësh fëmijët dhe nxënësit pa ngrohje në mëshirën e fatit. Këtu nuk kemi Afganistan që sapo kemi krijuar shtetin. Këtu është Shqipëri dhe ka gjithë këto vite demokraci. Nuk mund të flasësh në një shtet demokratik të diskutosh akoma për dritat, për ujë, për ngrohje. Dhe thënë këto janë më elementare, është sikur të diskutosh për bukën e gojës. Që është edhe një temë diskutueshme aktualisht, dhe kjo e fundit. Dhe ajo po, me sa duket gjërat më keq do shkoj, po tjetër funksion ka për ndriçimin e mjediseve publike. Normalisht dritat që shohim ndriçimin në rrugë, madje edhe bashkia merr dhe taks për këtë shërbim që jep. Funksionin e transportit publik urban. Tani, siç tham, këtu del te karakteri i personit juridik të bashkisë, për shembull, sepse bashkia vërtet mund t'i ketë në administrim disa bashki, i kanë pasur kryesisht në fillim, por që me kontrata ja kanë dhënë disa firmave private që ta kryejnë ato këtë funksion publik. Dhe kjo duket se ka rezultuar pozitive në Gjirokastër. Po, kjo është diçka e mirë për sa i përket pozitive. Tani çdo gjë është relative, sepse ka ankesa prap. Nuk kam parë për shembull që në linja shtypen njerëz kur futen mbrapa, sepse ka ai privati. Nuk mendoj se janë probleme që do të ishin, do ta anashkaloheshin edhe nëse do ta kishte bashkia në administrim. Përsëri bashkia mban përgjegjësi në rast se do ta kishte vetë, mban përgjegjësi. Privati nuk i thua dot që vendos dhe një linjë tjetër aty.
Privati varet nga kontrata që mund të kenë shkruar me bashkinë. Po kryesisht kontratat bën me shumë pak pushte, sepse bashkia po të shikoni gjitha këto pushtetet vendore kërkojnë sa më shumë të heqin kompetencat nga vetja atyre. Pse? Në mënyrë që të drejtojnë një gishte diku tjetër dhe mos të mbajnë përgjegjësi politike në zgjedhjet që do të vinë. Është politikë e përgjithshme kjo, jo vetëm në Bashkinë e Gjirokastës. Administrimi i varezave dhe garantimi i shërbimit të varimit. Edhe kjo dukshëm, domethënë administrimi dhe shërbimet që bëhen në vareza, mirëmbajtja e tyre paguhet nga bashkia normalisht. Shërbimi i dekorit. Dekori me rastin e festave ose qofte edhe megjithëse kjo del më poshtë, administrimi i parqeve lullishteve dhe zonave të gjelbëruara publike, që neve kemi shumë pak. Për të mos thënë as pak, është gati e pamundur që të duash të dalësh të shëtisësh një ditë të diel me fëmijët, nuk ke ku shkon. Sepse vetëm janë shëtitore që rruga 18 shtatori është shumë e qarkullueshme si nga makinat edhe nga atës mund ta konsiderosh fare si të gjelbëruar, sepse kur ka një farë gjelbërim midis shëtitore, nuk ka gjelbërim fare. Shëtitore. Thjesht pak pemë dhe ajo në krahasimin për shembull me qytetin më të afërt që kemi në Sarandën, ndryshimi është si në ta me ditën në këtë aspekt. Sepse Saranda ka një shëtitore që është e veçantë në Shqipëri, mund të themi ndoshta edhe në Evropë më është vlerësuar si tepër e veçantë, sepse janë drejt çdo pjesë shëtitore që nuk kalojnë në makina. Ka dhe Shaturvanin që është gjelbërime me parqe me Saranda e ka trashëgimi nga sistemi i kaluar dhe atë shëtitore. Pavarësisht ka ditur që ta ruajë dhe aktualisht është ekzistente. Po. Është funksionale. Në rast se do të ishte thjesht një diçka më pak se shëtitore, unë jam i bindur se aty do të beshin pallate ose hotele përsëri. Por Saranda ka probleme të tjera. Normalisht kjo është gjë e mirë, po marrim vetëm këtë. Vetëm këto. Grumbullimi, largimi dhe përpunimi mbeturinave. Normalisht bashkia ose komuna është përgjegjëse dhe ka pasur edhe një iniciativë goxha të mirë nga qeveria kohëve të fundit, domethënë vitin e kaluar, ku ka penalizuar shumë bashki dhe komuna, të cilat nuk kanë qenë dakord me këtë ose nuk kanë bërë dhënë rezultate për sa i përket mbeturinave dhe grumbullimit të tyre. Nuk janë marrë seriozisht me pastrimin e mbeturinave, ka patur edhe me Gjirokastra. Unë mendoj që vetë qeveria dhe çdo lloj qeverie duhet të shkojë akoma më tej në rast se do të shikojë probleme serioze për sa i përket mbeturinave, sepse shkaktojnë epidemi, prishje të natyrës dhe mjedisit, duhet edhe të shkarkoj vetë personin, domethënë ti përmbahet kompetencës të cilët ka një shkelje ligjore këtu. Domethënë për sa i përket që ti nuk arrin të përmbushësh çdo detyrat e tua. Kjo është një temë që ne e kemi diskutuar, e kemi rrahur mjaftueshëm më shumë se disa herë në televizionin ton, por problemi qëndron vetëm jo vetëm tek drejtuesit e bashkive dhe të komunave, edhe tek ndërgjegjësimi qytetar, që për hir të së vërtetës është në nivelin më të ulët. Ne akoma si shqiptar nuk jemi ndërgjegjësuar për të mbajtur pastër ambientin ku jetojmë. Ne e tregojmë kujdesin dhe interesin vetëm për ambientin brenda shtëpisë, atyre metrave katror që janë i cilësojmë si tonat, ndërsa ç'është jashtë derës dhe më tej, nuk interesojmë fare, ndërkohë që është e gjitha është jona, përsëri prap tona është, dhe pjesa që është jashtë. Është publike. Është e të gjithëve, sepse dëmi që shkaktohet mjedisit na prek edhe ne që. Po, normalisht, sepse s'mund të jesh imunitar në atë aspekt. Unë mendoj dhe ne kemi konstatuar këtë fakt që pavarësisht se punonjësit e ndërmarrjes komunale pastrojnë vazhdimisht koshat e mbeturinave, përsëri njerëzit i hedhin ku të mundin. Pa dënjuar që as të afrohen tek koshat e mbeturinave. Mendoj që këtu faji është i dyanshëm. Normalisht ndoshta në disa zona më shumë i qytetarëve, duket për të thënë të drejtën. Sepse më shumë kemi parë domethënë mbeturinat të hedhura jo në vendin e duhur. Ku të jetë mundur. Por që kam parë edhe zona në të cilat nuk ka pasur kazan plerash apo kosha të vogla të paktë. Patjetër. Detyrohen për shembull në disa raste të një letër apo diçka ta vënë në xhep dhe kur të gjej pas 500 metrash të gjej kazan mund ta hedh atë. Domethënë kjo është. Megjithatë, shikoj përsëri dolëm tek vetja. Ti e mban atë copën e letrës në dorë derisa të gjesh një kosh. Shumica e njerëzve e hedhin në shesh. Kjo është ka të bëjë me kulturën e gjithsesi. Gjithçka nëse nuk ka bashkëpunim midis njerëzve dhe drejtuesve, të paktën në këtë aspekt, nuk është se mund të arrijë ndonjëherë rezultate pozitive. Nuk nevojitet bashkëpunim, në këtë aspekt nevojitet penalizim. Domethënë këtu bashkia është prapë detyrë e bashkisë që të vendos kontrollet dhe të shikojë që në rast se në një pallat
veturinat janë në krah të tij dhe nuk janë në një kosh që është pak më tutje, të penalizojnë të gjithë ata banuesit aty, pavarësisht se ndonjëri mund të mos ta ketë bërë atë, por në këtë aspekt është dhe vetë kontrolli që kam thënë në çdo shkelje ligjore, që në rast se në një pallat jetojnë 10 familje dhe këtë shpërndarjen, këtë hedhjen e mbeturinave e bëjnë qoftë edhe 3 familje, nëse penalizojnë të 10, këta të tjerë që nuk e bëjnë, detyrimisht do të ruajnë me anë të, domethënë të vetë kontrollit dhe të anë të fjalës ose dhe të shikimit duke monitoruar ato familjet e tjera, në këtë aspekt mund t'i detyrojnë që të thonë, shiko, se ne po paguajmë. Shiko, edhe detyron edhe nuk e detyron dot, sepse ai që nuk e hedh, nuk do ta hedhi, si me gjob si pa gjob. Kurse ai që ka një gjë të tillë, nëse ti penalizon edhe atë që nuk e bën, ndihet i justifikuar punë e madhe thotë. Gjithsesi, kjo nuk shiko. Do penalizohet dhe ky tjetri, do ndahet të gjoba. Po të shikoni. Që ti marrësh të gjithë një nga një është pothuajse e pamundur, që të penalizosh pikërisht atë që hes. Nuk e di se kush e ka bërë. Nuk e gjen dot. Mund të vësh një polic për një njerëz. Unë kam parë që në shtetet e tjera shumë që kanë pasur probleme të tilla në momentin e zhvillimit të tyre, që flasim sot janë të konsoliduara, kam parë që është ndjekur një metodë penalizuese dhe ka sjellë shumë rezultat. Domethënë në Greqinë fqinje ka pasur, pavarësisht se ata morën një kulturë 7 vjeçare, ata e quajnë diktaturë, por kultura që u zhdën ato 7 vite nuk u zhdën asnjë vit tjetër të demokracisë së tyre në jundën ushtarake, domethënë që u vendos. Atëherë nuk njerëzit u ndërgjegjësuan aq shumë dhe u penalizuan atë, qoftë nga Afrika, qoftë nga penalizimet monetare, derisa nuk shikojë domethënë letra në rrugë. Dhe kjo kaloi edhe si një farë kulture. Pra, duhet të jetë një pushtet i cili ta vendosë këtë një herë në mënyrë që të edukojë edhe brezin që brezat do të vinë në të ardhmen. Domethënë, njeriu, nëse nuk e kryen një veprim, nuk e kryen për shkak të frikës, çfarë do të pësojë? Frika ruan breshtin. Po pra, domethënë kjo fillon që të ta ndryshojë njeriu. Frika e bën çdo gjë. Nëse normat penale nuk do të kishin sankcion, burg ose gjob, të gjithë do t'i kryenin përsëri, pavarësisht se do shkruheshin. Prandaj thash që unë jam i mendimit që sankcionet dhe penalizimet ndikojnë gjithmonë në mirëformimin e karakterit ose kulturës qytetare dhe komunitare të njerëzve. Nuk mund t'i lëm kaq free, kaq të lirë, domethënë qytetarë dhe të bëjnë sipas mendjes së tyre kur i sjellin një dëm publik dhe pjesëtarëve të tjerë të komunitetit. Planifikimi urban, menaxhimi i tokës dhe strehimi sipas mënyrës së përcaktuar në ligj. Planifikimi urban. Shumë qytete, kryesisht qytete, po dhe bëhen bashki dhe komuna duhet të kenë një plan urban. Në Shqipëri është shumë e rrallë që të kesh plan urban. Prandaj dhe nuk bëhet për dy arsye. E para sepse nëse do bëj diçka tjetër do e bëj që në vitin 91, që kur filloi dhe hyri kapitalizmi dhe ekonomia e tregut, kur filluan u shtuan ndërtimet e të tjera, për të vendosur një plan urban i cili mos të shkelin në asnjë në vazhdimsi të viteve. Nuk u bë kjo, u bën ndërtime shumë pa kriter fare, dhe sot nuk mund të vendosim një plan, domethënë je i detyruar që të bësh një plan dhe të përshtatesh atyre kushteve ekzistente dhe aktuale që janë tani. Plani urbanistik duhet të përshtatet gjithë këtyre ndërtimeve pa kriter që janë bërë. Me leje apo pa leje qofshin. Domethënë detyrimisht sepse vetë ti shkatrosh të gjitha nuk të lejon as ligji, sepse ligji thotë që në rast se kostua e shkatrimit është më e madhe se asaj që do përfitosh, atëherë nuk duhet bërë. Domethënë duhet edhe në këtë rast, nëse një person, prandaj ka mbrojtur ligji në këtë aspekt, ka ndërtuar një hotel pa leje, por del një person privat ose tokë shtetërore, por vlera e hotelit mund jetë me shumë milion lek, ndërsa e tokës është shumë më e vogël. Detyrimisht ai nuk mund t'ia prishi. Detyrimisht do ta legalizoj. Detyrohet shteti ta legalizoj atë i cili ka shkelur ligjin para disa kohësh. Nëse këto janë domethënë që ka vendosur legjislatori, por që për sa i përket menaxhimit të tokës, siç tham, ka toka të cilat jepen për shembull me qera, janë të komunave kryesisht që kanë toka bujqësore nëse kanë, po dhe të bashkive. Strehimi, siç tham, është dhe diçka për shembull për njerëzit që janë të pastre, bashkia ndihmon tani në futur ajo duke marrë kredi me interes zero, të cilin e përballon vetë bashkia ose komuna. Dhe këto janë disa gjëra të karakterit social që pushteti vendor i ndihmon anëtarët e komunitetit të tij.
në aspektin e shërbimeve me karakter social, kulturor dhe sportiv. Më konkretisht, ruajtja dhe zhvillimi i vlerave kulturore dhe historike vendore, organizimi veprimtarie dhe administrimi institucione përkatëse. Ne kemi një fat të mirë që jemi një vend jemi një Gjirokastra është një qytet i cili ka hyrë në UNESCO, është pjesë e trashëgimisë botërore tashmë. Ruhet në UNESCO, a themi ne, po nuk e dim sa ruhet vërtet, domethënë dhe ku ruhet aktualisht, sepse ne shikojmë që çdo ditë kemi shkatrime për shembull të vlerës të trashëgimisë kulturore. Megjithatë, puna e bashkisë në këtë rast, por dhe komunave të tjera, sepse trashëgimi nuk ka vetëm qyteti. Trashëgimi ka, për shembull, komuna e Qendër Libohov ka Labovën e Kryqit. Është ka Kishën, domethënë që është në Labovën e Kryqit. Ajo është një vepër goxha e bukur dhe mjaft e vjetër, që normal që në detyrat e këtyre pushteteve vendore është që ta reklamojnë këtë resurs kulturor që kanë, në mënyrë për të tërhequr sa më shumë turistë dhe për të përfituar vetë. Ne kemi kalan, kemi disa, domethënë, gjëra të resurset kulturore janë të shumta në Gjirokastër. Në Gjirokastër, pra po. Nuk është se janë të pakta. Dhe duhet që bashkia apo komuna në këto raste të krijojë dhe botime librash apo për ta shpjeguar dhe për ta reklamuar këtë pasuri që kanë. Dhe të organizojnë. Normale, kemi dhe fatin tjetër që në Gjirokastër organizohen festivale folklorike. Domethënë shumica e festivaleve këtu janë realizuar dhe kjo është diçka e mirë. Gjirokastra ka një farë përfitimi nga kjo, bizneset kryesisht lart. Tashmë edhe kjo hyn tek pasuritë kulturore të Gjirokastrës. Po patjetër, është kjo një pasuri kulturore. Organizimi veprimtarive sportive, çlosje argëtuese dhe administrimi i institucioneve përkatëse. Organizimi veprimtarive sportive. Tani nuk shikojmë shumë që të kenë domethënë efekt kjo, ose nuk bëhen shumë nga pushteti vendor. Përveç ndeshjeve të futbollit, nuk është se ka ndonjë organizim tjetër. Pra, basketbolli ra shumë për shkak, për sa i përket Gjirokastrës, unë nuk po e dëgjoj më. Basketbolli femrave të cilat dolën kampion disa vite. Disa sporte të futen dhe sporte të reja të cilat mund të kryhen domethënë në Gjirokastër, por dhe të bëhen dhe midis komuniteteve dhe grupeve të caktuara në mënyrë që ta shtojnë jetën publike të vetë anëtarëve të komunitetit, sepse duke marrë pjesë ka diçka për të mbajtur mend, si të thuash, një aktivitet i tillë. Dikur organizoheshin ndeshje midis komunave të ndryshme në skuadrat e futbollit përgjithsisht, që futbolli është sporti më i përhapur në Shqipëri të paktën. Organizoheshin kampionate të ndryshme. Sot është çdo gjë e vakët, domethënë me sa kam parë. Shërbimi social dhe administrimi i institucioneve si çerdhet, azilet, shtëpitë e fëmijëve të tjerë, normale dhe kjo. Në aspektin tani ekonomik. Më konkretisht çfarë mund të bëj bashkia ose komuna si person juridik? Përgatitja e programeve të zhvillimit ekonomik vendor. Pra, çdo pushtet vendor në varësi dhe të siç thash të burimeve që ka dhe të fushave në të cilat mund ta ushtrojë një veprimtari, duhet të përgatisë një program, i cili programet kryesisht duhet të jenë 4 vjeçare në varësi dhe të mandatit të një kryetari, qofse janë dhe më të gjata, aq më mirë akoma, sepse krijojnë një farë sigurie, domethënë, por këtu merren përkeq këto te i mandatit, sepse e thotë që ai person, si thua, ka ndikuar edhe në mandatin e një personi tjetër që mund të vi pas tij. Megjithatë, këto janë fjalë të cilat ose justifikime. Ngritja dhe funksionimi i tregjeve publike dhe i rrjetit të tregtisë. Kemi ndërtimin e një ndërtese do doja të ndaleshim mirë për tregun, e cila është përtej tregu i frutaperimeve. Po pra, i riu që është krijuar, para atë po flas. Kemi atë shkruar me qëllim që të gjithë tregtarët e vegjël, flasim kryesisht dhe të këtyre produkteve të caktuara që ata biznesi vogël, të shkonin aty. Nuk kanë shkuar. Domethënë ajo godin po kalbe dhe po bie, dhe ato janë para të hedhura dëm, realisht. Jo, është ka tregtarë aty, por janë tregtarët e shumicës dhe prej andej furnizohen tregtarët e pakicës që shesin këto. Shumë mirë mund të ishin gjithë tregtarët të cilët zënë një shëtitore aty, një termosatore, domethënë lart, ku janë ata sot? Shumë mirë mund të qenë dhe ata aty. Nuk është sepse mund të qenë një vend i caktuar, ndoshta jo aq larg,
mund të jetë diku më afër, por ajo pamje që ne shikojmë për shembull ditë për ditë aty nuk është diçka e mirë. Tregtarët që dalin në anë të trotuarit të mesatatori janë tregtarë ambulant. Nuk janë tregtarët e tregut të fruta perimeve. Janë tregtarë ambulant, përgjithsisht i vinë nga fshatrat. Kjo është një problematikë që na i kanë ngritur vetë tregtarët e tregut, që dikush kalon aty dhe paguajnë taksa. Disa prej atyre paguajnë, disa nuk paguajnë. Është një çështje që duhet. Unë shoh që atyre u lihet një faturë dhe paguajnë taksa, nuk e di për ditë, nuk e di për ditë, por në varësi të aktivitetit të tyre. Në momentin që në këtë moment kur paguan taksë, do të thotë që vetë institucioni është i detyruar të dëgjojë një vend më të përshtatshëm. Punojnë dot ata njerëz kur janë kushtet e vështira atmosferike? Ata e kanë zgjedhur vetë atë, i duket më i mirë. Nuk e di. Duket që është një rrugë tepër e rrahur nga njerëzit. E frekuentuar, por ka vështirësitë e saj. Por vështirësitë dhe pamjen, nuk është se është një pamje e këndshme për. Shembull, në Progrades që kam parë para disa vitesh, ka qenë një nuk e di çfarë ka qenë ajo konkretisht. Ka qenë si ti magazine e madhe e mbuluar me të gjitha kushtet. Është treg. Kjo është një praktikë e njohur në shumë qytete. Po, dhe është tamam tregu, domethënë dhe ata që do shkojnë të blejnë, po dhe ata që ushtrojnë aktivitetin aty, nuk mund të lagën në shiu apo të kenë flasim domethënë që ka disa kushte. E kushteve të tregtimit, si për tregun e fruta perimeve, tregun ushqimor dhe për ato industrial, është tepër e ndjeshme në Gjirokastër. Gjirokastra konkretisht realisht nuk është se ka treg, nuk ka treg të mirëfillt industrial apo ushqimor. Janë thjesht njerëz tregtar të vetë licencuar që vjen edhe tregtojnë produktet e tyre. Të detyruar dhe pas një farë ndihme, si thua, nga pushteti vendor. Zhvillimi i biznesit të vogël dhe zhvillimi i përmbajtjeve nxitëse si panajire, reklama në vende publike e të tjera. Pra, pushteti vendor ka në kompetencën e tij që për shembull disa taksa t'i heqë. Këshillat kryesisht i marrin këto vendime, po disa taksa të vogla të cilat nuk sillin ndonjë zë të madh në buxhetin e tyre, por për të lehtësuar një pjesë të një kategori të caktuar të biznesit të vogël në mënyrë që të marrë një hovë më të madh për sa i përket atij lokaliteti ku ai kryen veprimtarinë e tij. Si te panajire, për shembull, panajire që kemi parë shumë herë, por nuk e dim nëse këto krijohen nga pushteti vendor, se këto kryesisht në bashkëpunim. Por mirë është që të kryen vetëm nga pushteti vendor, domethënë. Këtë vit ishte në bashkëpunim. Për shembull, më ka pëlqyer shumë iniciativa që ka bërë në Antigone, qoftë me atë fabrikën e përpunimit të disa veshjeve artizanet edhe po edhe panajire që janë krijuar shumë herë aty, qoftë edhe për këto, po qoftë edhe panajire ose ekspedita për vlerat e Antigones, të qytetit të hershëm. Organizimi i shërbimeve në mbështetje të zhvillimit ekonomik vendor si informacioni, strukturat dhe infrastruktura e nevojshme. Në rast se një investitor i huaj, nuk flasim për vendas, se vendas mund të ketë 2-3 informacione. Në rast se një investitor i huaj do të vinë në Gjirokastë dhe kërkon të investojë, të hedhë paratë e tija, ku mund të gjejë një informacion për çfarë biznesi është më i favorshëm në këtë vend dhe cilat janë kushtet apo taksat që ai do të paguajë e të tjera. Pra, bashkia duhet të ketë një zyrë informacioni. Ka zyrën e informacionit turistik. Ose publikime, për shembull, libra, nuk e di se çfarë mund të bëjnë këto, ose si quhen këto. Broshura. Por aktualisht ka disa prej tyre. Zyrë informacioni e kulturës apo e përgjithshme? Zyrë informacioni turistik. Është tjetër ajo. Megjithatë, aty mund të gjesh atë informacione të tilla. Zyrë informacioni turistik, për shembull, mirë, dhe Saranda e ka në pjesën më të dukshme të saj për shkak se është vend më turistik se ne, normale dhe një tjetër lloj turizmi, por që ato janë kryesisht për turizmin. Ne flasim për biznesin dhe anën ekonomike këtu. Mirë, po nëse një i huaj vjen, aty mund të gjejë diçka. Do të jemi mjaftueshëm, po. Nuk e besoj për biznesin e tij, por se nuk jep njëri parat kaq kollaj. Gjithsesi, shërbim veterinar. Kjo për sa i përket komunave kryesisht, domethënë. Ka edhe bashkia ka shërbim veterinar. Për kontrollin e mishit dhe këto, kushtet e tregtimit. Po. Ruajtja dhe zhvillimi i pyjeve, kullotave, burimeve natyrore me karakter vendor. Edhe kjo është një vlerë në mënyrë që të shtohen dhe pasuritë natyrore që në këtë vend. Për sa i përket rendit dhe mbrojtjes civile, ruajtja e rendit publik për parandalimin e shkeljeve administrative dhe garantimi i zbatimit të akteve të komunës së bashkisë. Pra policia bashkiake për shembull ashtu ka disa shkelje administrative të cilat ajo detyrohet që t'i inspektojë dhe t'i shikojë që mos të ndodhin.
si bëhet tani zgjedhja e këshilltarëve ose caktimi i tyre për sa i përket këshillave të komunës ose bashkisë. Dhe është e përcaktuar në ligjin për organizimin dhe funksionimin e pushtetit vendor. Dhe po të shikoni gjithmonë është numër tek, në mënyrë që vendimarrja të mos barazohet dhe mos të kemi ngërç në atë. Për komuna dhe bashki deri në 5000 banor, këshilli bashkiak ose i komunës do të ketë 13 antar. Nga 5000 deri në 10000 banor do të ketë 15 antar. Nga 10.000 deri në 20.000 banor do të ketë 17 antar. Dhe nga 20.000 deri në 50.000 banor që mendoj se është Gjirokastra, është me 25 antar. Nuk e këshilli bashkiak 25 antar. Pastaj për qytetet më të mëdha, të cilat variojnë nga 50.000 banor deri në 100.000 banor, duhet të ketë 35 antar këshilli, nga 100.000 banor deri në 200.000 banor 45 antar këshilltar domethënë, dhe Bashkia e Tiranës është caktuar me një numër fiks për 55 antarësh, ndaj ka një këshill kaq të madh që ne shikojmë në lajme për shkak të popullsisë së saj të madhe. Por flasim banorë dhe banorët merren në datën 1 janar, sipas gjendjes civile, në datën 1 janar të vitit të zgjedhjeve që do të vinë brenda atij viti, domethënë ajo merret si referim. Dhe flasim banor, jo zgjedhës ose votues. Flasim vetëm për banor. Konkretisht, këshilli komunal ose bashkiak ka këto detyra kryesore. Miraton statutin e komunës ose bashkisë si dhe rregulloren e brendshme të funksionimit të vet. Domethënë pasi konstituohet edhe zgjidhet. Zgjedh dhe shkarkon kryetarin dhe zëvendës kryetarin e këshillit. Emëron dhe shkarkon sekretarin e këshillit komunal ose bashkiak. Miraton strukturën organizative dhe rregullore të bazë të administrimit të komunës ose bashkisë dhe për sa i përket personelit, pagave të cilat janë. Miraton aktet e themelimit të ndërmarrjeve, shoqërive tregtare si dhe personave të tjerë juridik që krijon vet ose që është bashkë themelues. Këtu del te karakteri që tham personi juridik. Pra shikoni në sa pika që ne trajtuam, del një farë karakteri i personit juridik të pushtetit vendor. Domethënë del më shumë si një firmë, si një ndërmarrje në disa aspekte, që sesa thjesht si një organ i ngurtë. Po kjo është në varësi domethënë të mundësive dhe të aftësisë së personave që janë titullar për të shfrytëzuar këto. Normalisht miraton buxhetin dhe ndryshimet e tij, miraton tjetërsimin ose dhënien në përdorim të personave të tretë, të pasurive të saj, organizon dhe mbikëqyr kontrollin e brendshëm të komunës së bashkisë, vendos taksa dhe tarifat vendore si dhe nivelin e tyre për çdo lloj biznesi apo shërbimi që ajo jep, vendos përmarrjen e kredive dhe shlyerjen e detyrimeve ndaj të tretëve, vendos për krijimin e institucioneve të përbashkëta me njësi të tjera të qeverisjes vendore, përfshi subjektin e kompetencave të përbashkëta ose me persona të tretë. Pra këto janë bashkëpunimet që kryejnë kryesisht, kur ne kemi parë shumë raste binjakëzimesh, ose marrëdhënie shumë të mira të fqinjësisë midis për një pushteti vendor këtu në Shqipëri qoftë edhe në Greqi apo edhe në vende ka shkuar akoma dhe më lart, një kryesisht për shkakun për sa i përket planit urbanistik, ne na kanë ndihmuar shumë disa pushtete vendore që i përkasin Italisë, disa rajone, se edhe Italia është ndarë në rajone. Rajoni Markeve. Po. Miraton norma, standarde e kritere për rregullimin dhe disiplinimin e funksioneve që janë dhënë me ligj, si dhe mbrojtje dhe garantimin e interesit publik. Vendos për simbolet e komunës ose bashkisë. Normalisht çdo komunë dhe bashki ka simbolin e saj, e cila është në çdo dokument që ajo nxjerr. Vendos për emërtimin e rrugëve, të shesheve, të territoreve, institucioneve dhe objekteve në jurisdiksion e komunës ose të bashkisë. Megjithatë këtu ka një farë, kjo është një kompetencë që është dhënë këshillit të bashkisë ose komunës, por është bërë një farë emërtimi për shkak sa i përket rrugëve në Gjirokastër, është bërë një farë emërtimi ndoshta dhe jo logjik. Janë vënë emra rrugësh të personave të cilat nuk lidhen fare për shembull për nga aspekti ose nga karakteri dhe nga puna që ata kanë kryer me atë zonë. Domethënë mirë është e parë punës, nëse janë Gjirokastrit, të vendoset një rrugë në lagjen ku ai ka jetuar. Kjo është diçka më logjike. E dyta, nëse nuk janë nga Gjirokastra, por janë nga fshatrat përreth, mirë është që një rrugë të vendoset në një komunitet ku
duket më shumë e atij fshati. Domethënë këto janë disa ose në varësi dhe të punës dhe të rëndësisë që ata vetë persona kanë patur të vendosen në rrugë kryesore për shembull të këtij qyteti duke marrë në shkallë zbritëse rëndësinë e tyre. Jep titull nderi dhe stimuj. Këtë kemi diskutuar që dhe në emisionet e tjera që është kthyer në një rast abuziv, kur titujt qytetar nderi janë dhënë edhe pa të drejtë sipas mendimit tim për persona të cilët realisht nuk kanë kryer ndonjë gjë për gjirokastën apo zonave përreth. Vendos për rregullat, procedurat dhe mënyrat e realizimit të funksioneve të deleguara në bazë për zbatim të ligjit, në të cilat ky delegim i shkryer domethënë nga komuna dhe bashkia, domethënë nga pushteti qendror kësaj komune dhe bashkie. Për sa i përket Këshillit të Qarkut, kalojmë pak te Këshilli i Qarkut për informacion. Do të themi që siç thash numri përfaqësuesve caktohet në varësi të popullsisë që ajo bashki ose komunë ka. Dhe por asnjëherë nuk ngelet pa përfaqësim. Gjithmonë përfaqësuesi i parë është kryetari i komunës ose bashkisë. Pastaj në rast se ka dhe të tjerë në varësi të numrit popullsisë, caktohen nga këshilli i atij institucioni, ose këshilli bashkiak ose këshilli i komunës. Dhe normalisht që këta janë këshilltarë që i përfaqësojnë. Nuk mund të jenë thjesht persona të cilët janë punojnë në administratë. Megjithëse do flasim diçka për administratën ose ta trajtojmë tani që mos që të shkëputemi pak bashkisë po dhe Qarku tani, janë bërë disa, kam dëgjuar që janë bërë heqjen nga puna në mënyrë abuzive. Kryesisht në zgjedhjet e fundit që u ndrua pushteti politik i Qarkut, u bën disa largime nga puna dhe marrje të militantëve të partisë e cila mori Qarkun në mënyrë pa drejtë. Dhe pse thënë në mënyrë pa drejtë? Këta gjithë punonjës, jo të gjithë, po disa prej aty punonjësve më kryesorët janë trajtohen me si status të në punë si civil dhe kanë ligj të veçantë për marrëdhëniet e tyre. Kanë disa rregulla dhe në momentin që ata kanë hyrë në atë punë, nuk është aq kollaj që të heqësh nga puna. Ka disa rregulla të caktuara, qoftë për sa i përket afateve të njoftimit, por edhe për shkak të punës që ata kryejnë. Nuk janë me kod pune, që ti të duash ta prishësh kontratën me të kur të duash. Domethënë nuk ka një karakter privat. Dhe ne shohim ku është tani ajo që ne vuajmë si popull. Të gjithë këta persona që largohen padrejtisht nga puna e tyre, shkojnë në gjykatë dhe ankohen. Normalisht me një kërkesë padi kundër institucionit. Në shumicën e rasteve fitojnë. Dhe do shpërblen gjithmonë me nga një vit page, ndoshta edhe më shumë, në varësi dhe nëse u kanë mbajtur edhe pagat të tjera. Gjitha këto para janë të buxhetit të shtetit. Janë të taksapaguesve shqiptar. Dhe shkojnë dëm për shkak domethënë të disa veprimeve abuzive të disa njerëzve të cilët marrin poste dhe të caktuara në këto institucione. Prandaj duhet të them që të gjithë pushtetet vendore të kenë kujdes, mos të abuzojnë me këtë. Ata mund të kenë normalisht direktivat e tyre për të futur njerëzit e tyre në punë. Dhe kjo është e hapur, nuk mund ta kundërshtoj asnjë këtë, por duhet të kryhet sipas rrugëve ligjore, në mënyrë që mos të ketë penalizime thjesht për popullin, sepse është ai i cili paguan si përfundim. Për sa i përket Këshillit të Qarkut, përfaqësimi i komunave dhe bashkive të tij caktohet duke marrë dhe këtu parasysh numrin e popullsisë. Dhe për komuna ose bashki që kanë popullsi deri në 5000 banor, caktohet një përfaqësues, është kryetari i atij komune ose bashkie. Për komunat dhe bashkitë nga 5001 deri në 10000 banor, ka 2 përfaqësues. Për nga 10000 deri në 30000 banor ka 3 përfaqësues, nga 30000 deri në 50000 ka 4 përfaqësues, nga 50000 banor deri në 100000 banor ka 5 përfaqësues kjo njësi, dhe mbi 100000 banor plus do të thënë 5 i ka të sigurt dhe shtohet nga 1 për çdo 50000 banor shtesë mbi 100000 banor. Por cilat janë disa nga kompetencat dhe detyrat që ushtron Këshilli i Qarkut? Këshilli i Qarkut miraton statutin e Qarkut si dhe rregulloren e brendshme dhe funksionimin të tij. Vendos për nivelin e ndihmësave financiare të detyrueshme për çdo komunë dhe bashki për bërsen në buxhetin e Qarkut. Pra, dhe Qarku ka buxhet. Një pjesë e këtyre u shkon për ndihmë komunave bashkive të cilat ai kanë në administrim. Zgjedh dhe shkarkon nga anëtarët e Këshillit kryetarin, zëvendës kryetarin dhe anëtarët e kryesisë. Kryesisht këtu atë
tham që nuk ka kryetar qarku. Realisht është kryetari i qarkut, por nuk është kryetari i qarkut, i këshillit të qarkut, por nuk është kryetari i qarkut, siç shikonim atë dyazim në institucionet e tjera. Kryesia e qarkut, së bashku me kryetarin e saj, e këshillit të qarkut, ka të funksionin e kryetarit të bashkisë të komunës, do të thënë funksionin ekzekutiv. Normalisht që ato vendime që nxjerrin hyn ata në këtë proces pak ekzekutiv. Emëron dhe shkarkon sekretarin e këshillit të qarkut. Miraton strukturën organizative dhe rregullore të bazë të administratës së qarkut, të njësive institucioneve buxhetore në varësi të qarkut, si dhe numrin e personelit të tyre, kërkesat për kualifikimin që ata duhet të kenë kur të merren në punë, pagat dhe mënyrat e shpërblimit të punonjësve dhe të personave të tjerë të zgjedhur ose të emëruar në përputhje me legjislacionin në fuqi. Miraton aktet e themelimit të ndërmarrjeve, kjo që del dhe tek bashkitë edhe tek komuna, normalisht buxhetin, miraton tjetërsimin e pronave, të gjitha këto, domethënë ka disa kompetenca të cilat janë të njëjta me ato të bashkisë dhe komunës. Si vendosja e taksave dhe tarifave, për kredit, ka diçka tjetër këtu, për shembull, emëron dhe shkarkon drejtuesit e ndërmarrjeve dhe institucioneve në varësi të tij. Qarku kanë disa ndërmarrje të cilat janë në varësinë e tij dhe këto ndërmarrje i përkasin kryesisht punëve publike që kryen. Për shembull një ndërmarrje e ujit, mos gaboj, drejtoria e ujësjellësit a diçka është në varësinë e qarkut, sepse u duk që dhe ndryshoi direkt, po të shikoj që ndryshon drejtori, do thotë që është në administrimin e qarkut. Vendos për fillimin e procedurave gjyqësore për çështje të kompetencës së vet. Për shembull, Këshilli i Qarkut sot është në gjyq me shumë ish punonjës të tij që i ka larguar padrejtisht, mund të themi, siç pretendon pala që i ka hedhur në gjyq. Miraton norma, standarde e kritere për rregullimin dhe disiplinimin e funksioneve që janë dhënë atij me ligj. Vendos simbolet e qarkut, normalisht dhe qarku ka simbolet e tij, duke marrë parasysh të treja rreth të, sepse rrethi në qark është në ndarje e tij. Shumë qarku i Gjirokastës përbën nga tre rrethe, i Gjirokastës, Tepelenës dhe Përmetit. Por duhet të merren dhe për zgjedhja që duhet të bëhet në Këshillin e Qarkut, duhet të ketë një farë proporcioni, domethënë të pjesëmarrësve që janë dhe nga rrethet e tjera, domethënë kjo që ka ndodhur në këtë aspekt, pavarësisht se peshën kryesore në qarkun e Gjirokastës e mban Gjirokastra, kryetari i qarkut është nga Tepelena. I jep tituj nderi dhe stimuj, siç jep bashkia dhe komuna, edhe qarku i jep tituj të tillë nderi. Vendos për ato rregullat të cilat i janë deleguar ose delegon dhe miraton ose shfuqizon vendimet e kryesisë së qarkut. Këto janë disa, domethënë këto ishin për të kaluar pak tek efekti si institucioni i fundit, i cili tham që është një institucion i cili është i emëruar nga Këshilli i Ministrave dhe jo i zgjedhur siç janë të gjitha këto institucionet që folëm. Prefekti ka për detyrë që të zgjidhë mosmarrëveshje midis institucioneve. Ka dhe atë detyrën e informimit të këtyre institucioneve lokale me politikat që ka qeveria, për shembull. Do të thënë që janë të gjitha që janë punë publike dhe po të shikoni dhe mbledhjet që bën prefekti këtu, fton policin, ujësjellësin, të pyjeve, zjarr fikse, të gjitha këto janë në varësi dhe të mënyrës dhe të rrezikshmërisë që do të jetë, për shembull, sepse kryesisht puna më të madhe zjarfikse ka në verë, se s'mund të ketë në dimër shumë pak. Do thënë në varësi dhe të sezonit, ato bëhen mbledhje të tilla për të orientuar dhe për të caktuar domethënë drejtimet kryesore, për të dhënë porositë e veçanta që Këshilli i Ministrave nëpërmjet prefektit i jep institucioneve vendore, dhe kjo është një nga detyrat e prefektit. Thashë ajo zgjidhja mosmarrëveshje midis institucioneve këtu ka çaluar pak, sepse duke qenë po të vësh gjithmonë persona politik në krye, normalisht do të ketë gjithmonë mosmarrëveshje dhe kultura politike në Shqipëri lë për të dëshiruar, domethënë mënyra nuk ka konsensus, nuk ka asnjë mënyrë se si mund të zgjidhet problemi për qytetarët dhe jo për veten e tyre vetëm. Avokat, falenderoj për gjithçka që keni diskutuar sot me ne, falenderoj të gjithë teleshikuesit që na kanë ndjekur, sigurisht që i ftoj që të na ndjekin edhe emisionin e ardhshëm. Natën e mirë, ritakohemi javën e ardhshme.